بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فالندريم جام پر الله أتى فالندريم نغاي ندهما ذا فالي كركويم أتى چه الله فوشبلوت كا وزو ذا كا دريتو نكو أكوش چه مندت مه هم ذا اي تيلي كا هم ود وتا نكو أكوش بس الله چه دريتون ذا وزون. Selavatet dhe selamet, përshëndetjet e përzemërta ja përcjellim Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët ndjekin në rrugën e tij gjerë në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e ngrohtë islame. Selamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu ua pranoft agjërimin, u alehtësof ditët në vijim dhe u avendof në peshorën e punëve të mira. Pra dhe son të jemi live, pra me emisionin e regull të cilin jeni mësuar të shiqoni dhe të prisni, Islami dhe jeta 6, por son të me një musafir pak më lartë, edhe pse dikur ishte kryetari forumit rinor Islam në Republikën e Maqedonisë, tani është diku pak më lartë. Bët fjallë për Salisha Sivarin, me priardhin nga Tetova, i cili shkollën fillore mbarojnë në Tetov, të mesmen me dreseje një Sabeu në Shkup, pasaj fakultet një jurisprudencë islame në Universitetin e Damaskut në Siri, tani vepron në Londër si drejtori fundacionit Al-Furqan për studimet e trashëgimis islame, pra në Londër. Edhe njëherë vllau ton, Sali Efendiut, i urojmë mirëseardhje në programin Islami dhe jeta. Mirëse u gjetëm me vlasën, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, paqja, mëshira dhe begatit Allahut qofshin mbi ju. Ju përshëndes, ju falenderoj për mundësinë e ofruar, knatësie veçantë që të jem mysafiri juaj sonte, edhe i gjithë dëgjuesve dhe shikuesve tuaj të nderuar. Nderuari vla Sali, neve sonte kemi zgjedhur një temë e cila në konceptin islam paraqet kulmin, atë që duhet të arrijë besimtari gjatë tërë jetës së vet, me besimtarinë, me kalitjen e shpirtit vetvetes, pra është ihsani, apo të bësh një vepër me atë ndjenjën sikur Allahu të shef, edhe nëse ofse ai nuk të shef, pra ti ta di që ai të shef. Do me thonë, ta bësh atë veprën duke ditë se Allahu xhaleshanuhu të shef ti, edhe pse ti nuk e din, po ai sigur të shef dhe të vështron. Por sonte do të mundohemi që këtë temë ta elaborojmë, ose dhe pyetjet të cilat unë do t'i paraqes, nga do të mundohem që jo tema të shpjegohet në aspektin shumë shpirtëror, siç jemi mësuar të ndëgjojmë, ndoshta edhe temat e Ramazan gjithmonë kanë të bëjnë nga aspekti shpirtëror, emocional, ndodhi të shumta, mesazhe nga jeta e pejgamberit alayhis salam, padyshim se neve do të referohemi tek jeta e pejgamberit alayhis salam, tek mesazhet kuranore, se nuk mund të ikim, se ata janë dy burimet kryesore të kësaj teme, pra koncepti i mirësisë. Por unë nuk mund të vazhdoj të diskutojmë për temën të cilën ne kemi caktuar, ndonse edhe se jemi konsultuar për temën, duke ditë se juve keni qenë shumë aktiv kohën e fundit me disa kolumna, artikuj, opinionet e juaja mbi pandeminë, mbi këtë sfidë të madhe globale e cila ka kapluar tër njerëzimin, pse jo e mbylli dhe qabën dhe xhamin e pejgamberit alayhis salam, i mbylli të gjithë njerëzit në të gjithë globin në shtëpinë brenda, pra virusi korona ose COVID-19. A mund të na thoni në pika të shkurtra, juve në Londër atje, si e të i kaloni ditët në karantinë dhe si e pritët këtë lajm dhe si administroni ditët? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد فلندريمت دل أبديمت دل تكوين الله جل شانه كريوسي تبوترا بي سلوات السلامت دل برشان دي تتون تبرزمرتا يدرغم محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم پروفيتي تون تداشر مسوسي تنيرزيمت مشيرة سبوترا بي اندرور الله سن تندرور غليزة دل موترا تنم ديسني تنم پرمسكتي اميسيوني. Ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e paqes. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë Allahut qofshin mbi ju. Kënaqësi e veçantë që të jemi sonte për disa minuta
në këtë shoqërim në nënhijen e fjalëve të Allahu Gjeleshanuhu, të fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të mesazhit islam në tërsi. Allah sana edhe njerë të falendori për mundësinë e ofruar, knatësi e veçantë që përgëzoj për këtë iniciativë edhe për këtë aktivitet që për e bëni, dhe ashtë Allahu Gjeleshanuhu që të apranoj një herit të uroj muajnë e shenjtë Ramazanit, duke ju dëshiruar dhe duke lutur Allahu Gjeleshanuhu për një agjerim të planuara edhe adhurime të planuara dhe mbi të gjitha dhe dua të planuara dhe ashtë Allahu që të dalim për këti muaj si individ në një gjendje më të mirë, si shoqëri në një situatë më të mirë, edhe si tërsi në një gjendje globale më të lakmueshme se sa që kemi hyrë në këtë muaj të shenjtë. Zdomen të ashtu, si që përmendet, ky Ramazan është i veçantë nga Ramazan tjera, jetojmë në hijen e begative të Ramazanit, të qasteve të bekuara të Ramazanit, mirë po, dhe i diku Ramazan i hijezuar edhe nga një situatë, më pak që mund të thuhet situatë e palakmueshme. Mirë po, së paku në aspekt në islam, ne gjërat i kuptojmë ndryshe, ashtu si sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çështja e besimtarit është e çuditshme, çështja e tij është dherë e mirë, fundi i tij është dherë i mirë, qasja e tij ndaj gjërave është dherë pozitive, andaj besimtarit ku i ndodh diçka e mirë e falendron Allahun, në sajë të kësaj edhe është i shpëtuar dhe i fituar, edhe kur i ndodh ndonjë sprov, bën durim edhe te kalon atë sprov me durim të tillë, andaj përsëri është i shpëtuar edhe i fituar. Andaj në nënhijen e kësaj situate them se përreth shumë tendencave kemi ndëgjuar shumë vlerësime se ky Ramazan është i jashtëzakonshëm. Unë përkundrazi kem pas qëndrimin edhe them se ky Ramazan duhet të kuptohet si veçantë, nga se ka qenë një përpos shumë ofertave edhe mundësive që na ofron Ramazani si muaj i shejtë, edhe kjo situatë na ka ofruar një mundësi të artë për të rishikuar veten, për të rishikuar situatën tonë e kështu me radhë. Pa mos hyrë në detaje, të gjithë jemi vigjilent edhe jemi të vetëdijshëm lidhje me këtë situatë që ne kalojmë. Ajo që është shumë e rëndësishme është se më pak që mund të thuhet për këtë situatë është se kjo situatë pavarësisht shkaqeve, arsyeve që sollën deri te kjo situatë, më pak që mund të thuhet edhe më e mira edhe më sublimja që mund të thuhet në lidhje me këtë situatë është një sprovë. Qoftë sprovë prej Allahut, qoftë sprovë edhe prej njerëzve në tërsi, pavarësisht se cilat janë rrethanat, është sprovë të cilën besimtari zakonisht sprovat i pranon krah hapur, gjoks hapur, edhe besimtari zakonisht edhe sprovat i shëndron në mundësi, edhe sprovat i shëndron në mirësi, edhe prej sprovave del më i fort se sa që ka qenë. Besoj se kështu duhet të kuptojmë këtë situatë, është situatë e këtillë, jemi, janë shenjat edhe sinjalet e para të ndoshta të një lehtësimi të afërt, të një tejkalimi, ndoshta jo komplet, po s'paku të relaksimit të disa rrethanave të cilat i kaluam për rreth gati këtyre dy muajve të kaluar. Mirë po, ajo që duhet të përfitojmë nga kjo situatë, është si që ta shtë shëndrojmë këtë sprovë në mirësi. Edhe e këtilë është edhe qasja islamin dhe sprovave në tërsi, nga se ditarët kanë thënë se në sprovat e këtila ka mundësi të shumëta. Andaj edhe Allahu Gjeleshanu thotë e stajdu bila bismillah, inna ma'al usri yusra, përsëritja e fjalëve të Allahut nuk është e kotë, zakonisht ka gjithëherë urtësi pas përsëritjes së të njëjtë fjalë, edhe ajo që dua të potencoj këtu është se shpeshherë ne bim në atë grackën e gabimeve të zakonta se pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fjala e Allahut koncize këtu ka për qëllim se me vështirësinë vjen lehtësimi. Për krah vështirësisë ka lehtësime. Edhe unë jam i sigurt se shumica prej neve kemi hetuar se si kjo situatë me gjitha vështirësi që i pat në vetvete, në brendësi të saj, ngërtheu edhe shumë mirësi tjera të cilat ne jemi munduar të i kuptojmë, të i shfrytëzojmë. Një nga këto ndoshta mirësi edhe begati të këtij Ramazani janë pikrisht, është
pikrisht ty aktiviteti jesë zakonisht i madh që është zhvilluar në rrjetet sociale, me ligjërata online, deportimin dhe për shpite besimtarëve, dhe për shpite vlezërve dhe motrave tona. Po ashtu aspekti tjetër që xhami të mbyllën, ne i shëndruam shpitë tonë në xhami, e kështu më radhë. Thotë, mendoj se gjithë kjo situatë në ka sjellë diçka të mirë, për se cilës ne para se gjithash do të mësojmë, do të përmirësojmë vetë vetën edhe do të jemi më të përgatitur në të ardhmen për situata më dhe zota të E për ndryshe në Londër situata si gjithë kund tjetër, ende vazhdojnë dhëtë masat preventive të mbrojtjes, ndonëse nuk kemi pas ndo një sistem shumë rigjit të levizjes orë policore për diçka të ngjashme, mirë po dhëtë rekomandimet të përgjishme kanë qenë qëndrimi në shtëpi, mbajtja asaj që unë dëshërëte i quajtë distancë fizike dhe jo sociale, për kundrazi unë me dhese gjatë kësaj situate, ne imi munduar që t'jemi sa ma afer të socializohme edhe më shumë bile, nëse jo fizikisht së paku në botën tonë virtuale kontaktet të ndërsjela me telefone e kështu me ratë. Inderuari Vla Sali, të falenderoj për këtë hyrje dhe për shpjegimin e situatës, sa do pak, ndoshta ndodhë që edhe jemi bërë të pesditëshëm se çdo një program që të futesh i lexon diçka për virusin korona, ose me këtë do që të futesh në bisedë, du të diskutosh diçka, ndoshta edhe ata idejt konspirative në kanë lodhë pak si te, por si do që tjetë, ne nuk mund të largojmë atë që kjo është një sprovë nga Zoti dhe Allahu të leshanë para praktisht i ka përgatit besimtarët se si të i kalojnë sprova, ose si të jetojnë me sprova, duke mos u thyer ata. Neve, duke mos humbur kohën, do t'i kthehemi temës për atë dhe për të cilën jemi takuar sonte dhe shpresoj që të kalojmë çaste të bukura nën hijen atyre mesazheve të cilët do t'i marrim në shpjegimin e kësaj teme dhe mbetëm duke e lutë Allahun xhaleshanu që çdo një fjalë e cila do të thuhet nga na juaj e do të ndëgjohet nga ata tjerë të cilët janë thjesht prezente dhe janë duke na ndëgjuar, po do të ndëgjohet edhe ata tjerë të cilët nuk do ta ndëgjojnë ndoshta sonte, por video do të jetë prezente. Allahu inshallah do t'i shpërblej dhe t'u avëndoj mirësitë në peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Pyetja ime e parë nga koncepti i mirësisë, patyshim se ajo që duhet si fillim dhe ta kemi pak më qartë për t'u futur në temë, patyshim duhet të kemi një definicion, një qartësim, do me thonë, a mund të na flisni rreth nocionit, kuptimit dhe rëndësisë së konceptit mirësisë. Çfarë është koncepti mirësisë? Çka është ihsani? Allah të shpëtoj, vëlla, sa do thotë, ne sonde do thotë zgjodëm të bisedojmë, të bashkëbisedojmë në lidhje me një temë e cila realisht është temë shumë e gjerë, minutat janë shumë të kufizuar, unë veç në shofë se gati gjysmën e kohës se kemi konsumuar ndoshta të 30 minutë që. Andaj do të mundohem që të jem shumë koncis edhe shumë ekspeditiv në qasjen dhe disa gjërave në këtë tematikë, konform kësaj tematike. Them se tema është e qëlluar, edhe është shumë e rëndësishme të bisedohet. Bëhet fjalë për shpirtin e islamit, bëhet fjalë për një nga aspektet më madhore të islamit, për atë rezultatin përfundimtar të cilin tenton edhe synon të arrijë besimtari në këtë jetë, të cilin rezultate kërkon Allahu xhaleshanu prej robëve të tij. Mirë po, në të njëjtën kohë për fat të keq bëhet fjalë për një tematikë jashtëzakonisht të neglizhuar në përgjithësi në përgjatë periudhës së kaluar të jetës së këtij umeti, po edhe në ditët e sotme zakonisht shumë pak jemi qas, shumë pak jemi munduar të kuptojmë nocioni si të tillë edhe gjitha dimensionet që i ngërthen nocioni ihsan. Kjo është çështja e parë. E dyta, them se për të kuptuar në gjë, patjetër duhet të kuptojmë esencën e fjalës, esencën e nocionit, esencën, kuptimin esencial, çfarë nën kuptohet me fjalën ihsan. Me për këtu me një në pareqitet sfida e parë, sfida e përkëthimit të fjales. Ihsan, në shumicën e përkëthimeve në gjuhën Shqipe, është marë fjala vepër mirë, vepër mirë, muhsinin, vepër mirët, të bërit mirë, e kështu më radhë. Realisht, fjala ihsan në gjuhën originale arabe ka një kuptim shumë më të gjerë, një dimension shumë më të gjerë. Unë do të mundohem në disa pika të shkurtra të them se fillimisht fjala ihsan rrjedh për fjalës husn, që do thotë diçka e mirë, diçka e bukur.
do të thotë tentimi për të arritë tek bukura, që është e kundërta e gjithçka që është e keqe apo e shëmtuar, edhe se ihsani është një nga kategoritë më të larta të kësaj feje, edhe është një nga shkallët më të larta të devotshmërisë. Kjo me fjalë të shkurtra të kuptojmë vetë nocionin, si nocion ihsan. Ajo që vlen të përmendet këtu është se njeriu për nga natyra, Allahu Gjeleshanuhu e krijoi me natyrë të tillë të pastër, para intervenimit të faktorëve të tjerë të jashtëm, e krijoi të atill që njeriu për nga natyra është i prirur të e doj, të e dashuroj të mirën, të e doj të bukurën, të e doj gjithçka që është e përkryer, që është e rregulluar, që duket bukur, që duket e këndshme, që është e sjellshme, që është e moralshme, që është etike, edhe që është estetike në njëtën kohë. Mirama, duhet të kemi shumë kujdes se fjala ihsan nuk ka për qëllim vetëm këtë. Nuk ka për qëllim vetëm të e duash të mirën, të e respektosh të mirën, të dashurohesh për të bukurën, të të pëlqeje e bukura, por ka një qëllim tjetër më madhor, funksional. Andaj edhe nëse e shohim rënjën e fjales ihsan, është e njëta si kurse rënjë e fjales islam, iman edhe ihsan, për cilën e do të vim do shta pak më vonë dhe të flasim në lidhje me raportin e ndërsjellë në mes të këtyre tri nocioneve. Mirë po, ajo që duhet të them në këtë kontekst të kuptimit të nocionit të fjales ihsan, ju e dini se në gjuhën arabe janë dikund rreth 15 forma të foljeve, edhe ihsan, ifal, është forma e katërt të foljeve, që ka për qëllim të mundohesh, të tentosh që të prodhosh të bukurën, të arrish diçka, të synosh diçka, jo vetëm të jesh pasiv në kuptim të asaj që e dua të bukurën, e dua të mirën, e admiroj fjalën e mirë, e admiroj sjelljen e mirë, e admiroj punën e mirë, unë nuk e bëj dot. Ky nuk është për qëllim. Po ajo që është për qëllim është interaksioni, të jemi pjesë e të krijuarit të të mirës edhe të të bukurës. Edhe këtu do të bëj edhe një digresion të vogël në kuptim të asaj se kemi fjalën husn, që është e kundërta e qubh, do thot e bukura, që është e kundërta e diçka që është e neveritshme, që është jo e bukur. Edhe kemi edhe fjalën gjemal, gjemil, që është e bukur. Mirama, në gjuhën arabe fjala gjemal ka për qëllim esencën e gjërave në kuptimin e jashtëm, diçka që është e bukur në esencën e jashtëm. Kurse fjala ihsan është një nivel mbi, ose shumë nivele mbi bukurinë. Kështu për shembull Allahu Gjeleshanuhu, ku na përshkruan botën bimore, botën shtazore, në një nga ajetët kuranore, Allahu Gjeleshanuhu na tregon bukurinë që ka krijuar në botën shtazore, thot, estaidu billahi bismillahirrahmanirrahim, walakum gjemalun, walakum fihim gjemalun hine të rihuna, wahine të strahun. Dhe thot e paraqet se një nga aspektet e bukura të botën shtazore, kur fletë për kuajt, ku ta diun, se kur i kaloroni ato, kur do të hypni mbi ta, pareqet edhe ajo një aspekt të bukurisë. Ka për qëllim atë aspektin i jashtëm. Andaj edhe një nga fjalet pse edhe deve ja u quaj gjemel për fjalet gjemal, që është ka të bukurinë e vetë, flasin djetarë që ka bukurinë. Si do që tjetë, ajo që duhet të them në këtë aspekt është se bukuria në kuptim të gjemalit është bukuri që është e jashtëme. A kurse husën, apo ihsan, është bukuria më madhore se kjo. Kur njeri ju e vlerëson këtë bukuri edhe kryon bukuri tjera, duke marë për model bukurin të cilën e ka kryuar Allahu. Kjo është ihsan. Të mundohemi, të tentojmë, të kryojmë diçka të bukur, të kryojmë vepra të mira, të kryojmë sjellje të mira, të kryojmë raporte të mira, të kryojmë qëndrime të mira, pozitive, të bëjmë punë të mirë, të bëjmë vepra të mira, të prodhojmë diçka që është e bukur në gjitha aspektet, me gjitha dimensionet e saj. Edhe nga kjo them se ne kemi më shumë nevojë se kurdoherë tjetër për të biseduar në lidhje me ihsanin, me të bukurën, me të mirën, nga se
antropologët, dietare që merren me çënjen e njeriut, me evoluimin e njeriut në këtë jetë, me misionin e njeriut në këtë jetë, flasin se njeriu ka dy qase, ka dy kultura. Është kultura e turpit, edhe është kultura e të ndjehesh, do thotë të ndjehesh keq kur bësh diçka të keqe. Ndodh që njeriu zakonisht kur gjendet para një situate, nëse është ajo e mirë, e vlerëson, nëse ajo është e keqe, mirë po është diçka që e tërhjek, me njerë fillon ajo lufta e brendshme tek njeriu. Do thotë të e bëj apo mos e bëj, të veproj apo mos e veproj. Zakonisht tu paraqitet një mekanizëm që quhet mekanizmi i turpit shoqëror. Shpeshherë tek ne njerëzit në përgjithësi, do thotë i largohen një punë vetëm pse për shkak se ekziston turpi i jashtëm. Do më sheh dikush, mos më hetoj dikush, mos thuhet për mua kështu ashtu e kështu me radhë. Kjo është konsideruar si shkallë më e ulët e vetëdijes, kultura e turpit shoqëror. Ka një kulturë tjetër që konsiderohet paksa më e lartë, e që është kultura e të ndjeturit, do thotë keq në brendësi. Ata që ne e quajmë çështja e ndërgjegjes, do thotë çortimi i brendshëm i ndërgjegjes. Këto janë dy qasje, edhe siç thash qasja e ditë konsiderohet si qasja më e lartë në një shoqëri. Të kesh një turp të brendshëm. Mirë po, problemi është se jo çdo kush e ka një mekanizëm të tillë të brendshëm. Në qoftë se i hedhim shikim çështjes së ihsanit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka definuar ihsanin si an ta'budu Allah kanaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hëtë thënja njohur, hadithi njohur, që transmeton Omer radiallahu anhu, që është njohur si hadithi i Gjibrilit. Vërem në këtë hadith se çështje e mirësisë apo të bukurës është çështje e dukshme, çështje që shihet. Nga se vlerësimin e të bukurës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndërlidh me çështjen e të pamurit, që do thotë se kemi të bëjmë me një aspekt të jashtëm. Mirë po, aspekti jashtëm është i domosdoshëm për vazhdimësi edhe për të krijuar mekanizmin e kontrollit të brendshëm. Andaj edhe Allahu Gjeleshanuhu për mes ihsanit ka kërkuar për njerëzve që në sajet të kësaj vetdije se unë veproj diçka apo nuk veproj diçka, për hir të asaj se ndonë se do thotë unë nuk e shoh Allahun, mirë po ai më sheh mua. Ky është ai tentimi më madhor që mundohemi të arrijmë përmes ihsanit, të arrijmë atë situatë të një kontrolli apo vetë kontrolli të brendshëm. Mirë po që fillon me kontrollin fillestar që ka të bëjë me bindjen e të pamurit, e që ne në realisht nuk e shohim Allahun. E ky koncept çdo mend se qoftë në situatën aktuale, edhe në çdo situatë tjetër, është një nga konceptet të cilat duhet të bisedohet në vazhdimësi, nga se si thash, është kategoria më e lartë e besimit, që vjen të cilën ndoshta do ta shpjegojmë tash në pjesën e dytë. Unë besoj që publiku, ata të cilët po na përcjellin, e kanë shumë të qartë se çfarë është koncepti i mirësisë, ajo bukuria e brendshme, edhe pse ndoshta neve investojmë shumë në atë jashtëmën. Rasuje se zdo me se gjdo kush dëshiron të duket bukur, të jeti mirë dhe njerëzit të thonë se mirë dukesh dhe shumë i mirë je. Por, do më interesonte të bëj një pyetje krahas konceptit që ti e shpjegove se çfarë nënkupton ihsani, ajo e bukur, ajo e mira, ajo më e mira, në fakt, çfarë përfshin, çfarë ngërthen në vete ky koncept? I koncepti i ihsanit është koncept i jashtëzakonisht i gjerë në Islam, vëlla Hasan. Unë do t'i kthehem në shpejtësi përsëri momentit të zbritjes së këtij inspirimi, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo është hadithi i pejgamberit alaihi salatu wasallam, mirë po përmes dialogut që ndodhi me Xhibrilin alaihi salam. Vetëm fakti që Xhibrili alaihi salam, Allahu xhaleshanu e pa të arsyeshme që të zbres në formën e njeriut dhe të ullet para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e të
e iniciojnë një dialog të këtill, që të dalin këto rezultate të këtij hadithi, tregon për diçka shumë të madhërishme. Tregon për diçka shumë madhështore. Edhe tregon për diçka që është jashtëzakonisht esenciale, sublime dhe rëndësishme në aspektin islam. Andaj, nëse i referohemi këtij hadithi, transmeton Omer ibn al-Khattab, do thotë halifa i njohur i dytë i muslimanëve, thotë që sa një ditë ishin ulur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u paraqit një njeri i cili në teshët e tij dukeshte jashtëzakonisht bardh, gjithçka, flokët jashtëzakonisht të zeza, ul para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i vendoi gjunjët e tij përballë gjunjëve të pejgamberit, duart e tij mbi gjunjët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk u dukshin se është ndonjë njerëz që ka udhëtuar, nga se nuk kishte shenjat e udhëtimit. Sidoqoftë, filloi dialogu i tij. Edhe pyetja e parë, të cilën e pyeti Xhibrili alaihi salam, gjithsa shokët e tij ishin përreth në të njëjtin mexhlis, mirë, por nuk e dinin dot të ndesë çka ndodh. Edhe kush është ky njerëz? E pyeti Xhibrili alaihi salam, do thot pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me l'islam, që është islami, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju referua kushteve apo se shtyllave të islamit. Kaloi në pyetjen e ditë, pa mos dashte e zgjas, me l'iman, që është imani, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju përgjit se ju në apo shtylla të besimit. Imani, që është kushtet e njohura të imanit, edhe pyetja e tretë ishte me l'ihsan, që është ihsani, që është e bukura, që është mirësia madhore. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dha përgjigjen e tij të njohur, an ta'budu Allaha kana katara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ta adurosh Allahun sikur se më e pa atë. Ndonse ti nuk e sheh atë, mirë po je i vetëdijshëm se Allahu të shoh ti. Edhe pasoi pyetja e katërt që ishte me të sa. Kur do të ndodh dita e gjykimit? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natyrshëm ju përgjigj tha se ai që pyetet nuk e din më mirë se sa ai që pyet. Nga se çështja e ditës së Kiametit është e patreguar. Këtu duhet të ndalim. Them se ihsani është kategoria më e lartë e besimit. Këto janë katër elementet e besimit islam. Unë zakonisht preferoj që këtë të marr edhe të quaj si formula e kësaj feje. Edhe mundësisht të gjithë dëgjuesit apo shikuesit le të mundohen të mbajnë mend edhe të memorizojnë këtë si formulë e kësaj feje madhështore. Formulë e cila përbohet prej katër elementeve, edhe të cilat përfaqëjnë katër dimensione elementare të çdo gjëje që është në këtë ekzistencë. Dimensioni i parë është dimensioni islam, që paraqet atë aspektin horizontal të gjërsisë. Dimensioni horizontal. E që ka të bëj me, do thot, infrastrukturën e gjithë shkajt. Kjo është dimensioni i parë, islami. Mirë po është, ende faza e parë. Kalem në fazën e dytë, e që është faza më e avancuar. Imani është dimensioni i lartësisë, dimensioni vertikal i gjërave, që ka të bëj me fuqinë e brendshme, që i lëviz gjërat. Edhe vim të dimensioni i tret, e që është dimensioni i ihsanit, e që ka të bëj me thellësinë e gjërave, në lidhje me rëndësinë e gjërave, në lidhje me shpirtin e gjërave. Edhe kjo është ihsani. Këto janë tri elemente, ajo qasja tre dimensionale, edhe u duhesh të pa tjetër për dimensionin e katërt, nga sa ju i ngërthen këto tre dimensione, dimensioni kohë, e që ka të bëjme me të sa. Të kuptuarit se ne jemi të përkoshëm me këtë botë, një ditë do të vdesim, edhe një ditë pas shumë vdekjeve do të ndodhë edhe dita e gjykimit. Edhe dimensioni kohë, ul asr, i jep kuptim madje gjitha këtyre tri dimensioneve tjera. Do të kemi të bëjmë me një qasje katër dimensionale, 4D, që ka të bëjmë me aspektin horizontal të gjërsisë, që është aspekti islam, aspektin lartësisë së gjërave, madhështisë së gjërave, që është imani, që është ajo forca lëvizëse e gjërave, kemi të bëjmë me ihsanin, që është thellësia e gjërave, edhe kemi të bëjmë me dimensionin kohë. Kur këto të i bashkëdyzojmë, këto të i kombinojmë, atëherë kemi një rezultat barazi me jetë të lumtur në këtë botë, me mirëqenje në këtë botë, gjithsesi me sprova, edhe po një shpëtim në botën tjetër. Thotë, kështu duhet të kuptojmë islamin në kuptimin e një definicionit të shkurtër, nga se problemi i në sot është, ne flasim për islam,
kanë kohën në kuptimin e dispozitave. Shtyllat e islamit, shahadeti, namazi, abdesti, e kështu më radhë, mira ma nuk kalim në stadin tjetër të imanit, që është stadi pak më i lartë, nga se këto dispozita nuk bëhen për kotë, nuk janë çështje mekanike, këto kanë, dhe thëtë, kanë objektiv, kanë qëllim. Andaj, unë zakonisht preferoj të e shpreh këtë formulë në këtë formë. Imani është forca lëvisse, është forca, është repromateriali, është ai uji i termocentralit i cili është i paqetësueshëm që të prodhoj energjinë e brendshme, të prodhoj rrymën. Islami është infrastruktura, është transformatori, i cili e mba gjallë këtë iman, edhe këtë besim, edhe këtë fuqi, e transferon në vazhdimësi. Edhe iman plus islam, apo se kundrëta, islam plus iman, duhet të jetë barazi me ihsan. Nga se në shpesher pyetemi, edhe zakonisht në parecitën pyetje provokative, o vllai dashur, o hoxhi dashur, çfarë prodhoni ju muslimanë? Çfarë keni boju? Çfarë keni prodhuar në këtë botë? Keni nxjerr diçka në shesh? Keni nxjerr diçka në meydan? Edhe ne ju themi po, muslimani i mirë ka qenë çdo herë produktiv. Muslimani i mirë ose islami ynë me rregull në kushtet normale të zakonshme duhet të prodhoj diçka që quhet ihsan, që është diçka vepër jashtëzakonisht e mirë në superlativ. Diçka që është e bukur, diçka që është e kompletuar në gjitha aspektet. Ky është prodhimi të cilin e kërkon kjo fe prej neve. Do thotë duke i kombinuar imanin edhe islamin për të krijuar një prodhim për të dalë me një prodhim e që është ihsani. Ne për fat të keq këtu kemi dështuar. Nga se fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "En ta'budu Allaha kana katrat", adurosh Allahun sikurse më e pa ata, kjo është fillimi. Kjo është të krijosh mekanizmin e shtytjes, mekanizmin e motivacionit brenda teje. Të kuptosh Allahu xhaleshanuhu veprat e mira i ka ndërlidh me madhështinë e tij. Kur e kupton ihsanin, ti faktikisht e vendon veten në një pozit të prezencës hyjnore. Edhe më gjithë fillojnë të vinë urdhresat hyjnore. E urdhresat hyjnore janë bën mirë, mos bën keq. Je i mirë me të tjerët, je vepër mirë, bën punë të mira, prodho çështje të mira, prodho gjëra të cilat janë në dobi të tjerëve. Për atë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay." Allahu jalla shanuhu e ka shkruar që në çdo gjë të ketë ihsan. Allahu jalla shanuhu e ka shkruar që edhe në therrjen e kafshëve të ketë ihsan, të ketë bukuri, të ketë mëshirë, të ketë profesionalizëm, e lere më në aspekte tjera të jetës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, Allahu jalla shanuhu don për besimtarit që ai kur të bëj të një të mirë, e një të kina, të përsos. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një garrafime thuhet në momentin që e hapi varrin e njërit prej djemve të tij, siç e dini djemtë të tij vdiqën të gjithë të rritë, gjithsa ishte gjallë, e thuhet se ishte Kasimi. Për moment një gur bie në varr, gjithsa po hapi i varri, edhe gati se ishte kompletuar, një gur apo një copëz rrëre ra në brenda në varr, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tur edhe e largoi. Nga se donte që edhe varri si i tillë të jetë perfekt, të ketë atë aspektin e mirësisë së vet. Ky është ai dimensioni të cilin ne për fat të keq e kemi harruar. Andaj edhe do të shohim se Allahu xhaleshanuhu kur flet për veprat, qoftë për lejesat apo për ndalesat, apo si qoftë për obligimet, çdo herë i paraqet këto në superlativ. Ne si besimtar jemi të kërkuar që të bëjmë sabër, të bëjmë durim. Mirë po, durimi më i lëvdruar tek Allahu është durimi i babait të Jusufit alayhi salam, i Jakubit alayhi salam, fa sabrun jamil, do thot durim i mirë, i bukur. E çfarë është durimi i mirë, i bukur? Durim i cili ti bën durim, secili kur i vin do e ke që më dhash Zoti, don apo s'don, nëse është besimtar kuptohet, tash mundohet ta përballoj me durim. Mirë po, ne zakonisht durimi i ynë është me uf, shumë vështirë, shumë rënd. Durimi i bukur është të jesh komplet në paqe me atë që të ndodh.
hegjërën gjemil, kur të braktisish dikënd, të braktisish në mënyrën më të mirë të mundshme. Fa imsakun bi ma'ruf, au të srihun bi ihsan, edhe shkurërzimi, si njën nga veprët më të urejtura të kallahu, edhe ajo kur të ndodh, duhet të ndodh me një ndarje të mirë, të bukur, palëndime. Kjo është ai islam të cilin e kërkojmë ne. Kjo është ai islam që edhe veprat kur i bëjmë, edhe punët kur i bëjmë, të kenë aspektin e bukur të tyre. I nderuar vëllai Ali, domethënë sipas asaj që ju tregoni mbi përfshirjen e ihsanit, kësaj mirësisë së brendshme, na del në pas se ihsani është gjithpërfshirës. Pra në çdo një sferë të jetës së njeriu. Unë të ndërpreve e di se nuk e kam nga dhe me thënë, tradit që t'ndërpres bashkëbiseduesit, por jam i vetëdijshëm se atje në Angli iftarja është shumë më vonë se tek neve në Shqipëri, Maqedoni e Kosovë, dhe unë e di që ti e ndepo agjeron dhe sigurt atje vetëm se ka kalu koha e iftarit dhe ti e në... Ne kemi edhe 3 minuta realisht, edhe 3 minuta, edhe unë ndërpon, ndoshta me lejen tuaj, ndoshta mund të e marrë një frit ujë kur të vijë koha. Jo, pa tjetër, jo me lejen tonë, ti lejen e ke pa tjetër, a kupton se ti ke agjeru dhe ne kemi agjeru, po ne pak më herët e patëm iftarin e jo vetëm që ujë kemi pipë dhe kemi ngranë, dhe tani po shfrytëzojmë ty, do me thonë, këto minutat e bereqetit më të matë para iftarit, do me thonë, këta minutat shumë shpirtëror. Është e vërtet se krahas asaj që e thatë ju, do me thonë, se ihsani është një moral, një koncept, një element gjithë përfshirës, atëherë neve jemi në Ramazan. Dhe krahas asaj që po jetojmë një muaj ndryshe, në fakt Ramazani është një muaj ndryshe. Për këtë vit po jetojmë diçka ndryshe për shkak të kësaj sfidës globale që e kemi me këtë virusin e famshëm që po e diskutojmë 24 orë. A mund të na thoni çlidhje ose lidhshmërinë, korrelacionin mes mirësisë ihsanit dhe agjërimit? Pra, si bën pjesë agjërimi në këtë që e thatë ju? Dhe besoj që kjo do të jetë pyetja e fundit, edhe pse përgjigjet kur zgjatën janë të këndshme për t'i dëgjuar. Gjithsesi do të mundohem, kam parasysh edhe kam plotësisht mirë kuptim për kohën e vllasan, do të mundohem në mënyrë shumë të shkurtë të them se nëse esenca apo objektiva e agjërimit, ju e dini se çdo obligim në islam ka objektiv, nuk është obligim në vetë, nuk është qëllim në vetë. Sidomos obligimet islame, shtyllat islame, edhe shumë obligime të tjera, qofshin ato urdhëresa apo ndalesa, të gjitha këto kanë objektiva, kanë një qëllim në vetvete. Të largojnë të keqen për njerëzve, jetës së tyre, të cilat janë kanë pasojë në këtë jetë dhe në botën tjetër, edhe të promovojnë gjithçka që është e mirë, pozitive, e bukur, e këndshme, e kështu me radhë. E tash, në qoftë se objektiva e agjërimit është la'allakum tattaqun, me qëllim që të bëheni të devotshëm, a ne e thamë më herët se devotshmëria është një synim jashtëzakonisht sublim, edhe jashtëzakonisht i rëndësishëm, mirë po ihsani është ai kulmi ndoshta i devotshmërisë. Nga se devotshmëria kanë definuar me definicione të ndryshëm shumë dietarë. Mirë, unë për një sekondë do të ndalem, me që është koha iftarit. Allahu ta pranoft, inshallah. Them se nëse kjo është objektiva e përgjithshme, nga se kjo kërkohet për gjithë kujt, a ju e dini se agjërimi ndahet në kategori, kemi kategorinë e parë të agjëruesve, kemi kategorinë e dytë, edhe kemi kategorinë e tretë. Edhe kudat, nëse ndalemi tek definimi i dietarëve, si e kanë definuar kategorinë e tretë të agjëruesve, është që edhe mendja jonë mos mendoj për të keqe. Jo të i largohesh të keqes, jo mos e bësh të keqen, po as të mendosh për të keqen. Zemra jonë as mos të ndjej për të keqen, ma. Kjo është ajo faza më e lartë. Themi se ihsani është faza e më e lartë e devotshmërisë. Edhe këtu është ajo ndërlidhja në mes të Ramazanit edhe ihsanit. Bile them se agjerimi
edhe konkret në këtë aspekt muaj Ramazanit, është ai momenti revolucionar i të vënërit në pah të rëndësisë e ihsanit. Nga se pikrisht në Ramazan, vëllezër të ndershëm dhe motra të nderuara, ne për gjitha ibadeteve tjera, jo rastisht Allahu Gjeleshanuhu, Ramazanin e kataluar, e gjerimin e kataluar për gjitha ibadeteve tjera, andaj edhe në hadithin kutsi thot, kullu amelin ibn Adem, illa siyam, fe innehu li wa ana ajzibihi, thot çdo vepër që e bën i biri Ademit, është për të, i kthehet atij përveç agjerimit. Ai është për mua dhe veç unë e di se si shpërblej. Kjo është ajo tentimi edhe nocioni i ndërlidhjes edhe lidhjes së agjerimit me atë që është më hyjnore, që është ihsan. Edhe Ramazani vjen me gjitha këto kuptime realisht. Është ai muaj revolucionar, edhe është një nga ato ibadetet më sekretive në gjitha aspektet e tij. Nga se në namaz mund të na shohin tjerët, në sadaka, në zekjat, në haxh këtu me radhë, në aspektin e agjerimit është komplet në mes teje, në mes të Allahut. Edhe ajo më sublimja që duhet kërkohet të arrihet në Ramazan është pikrisht nocioni i ihsanit, nocioni i vetkontrollit, i vetdijes se ti mund të pish një fyt ujë edhe duke marrë abdes kur askush nuk të shef në banjën tënde, mirë po ti nuk e bën atë dot, për shkak se je i bindur se Allahu të sheh në çdo moment, në çdo kohë, në çdo vend. Andaj krijimi i një mekanizmi të tillë, i është i quajtur mekanizmi i vetkontrollit, ju jeni shumë të vetdijshëm se është një nga nevojat më immanente edhe më të rëndësishme të çdo njeriu në këtë botë, a njeriu modern i sotëm ka më shumë nevojë për një mekanizëm të tillë të vetkontrollit. A çuditërisht si vjet na vjen kjo situatë në cilën edhe ato pak formalitetet e Ramazanit na u paksuan. Edhe në qoftë se dikur dilnim në Taravih që na shohin të tjerët, kjo na u anulua. Edhe në qoftë se donim të agjërojmë për shkak se të shkojmë në një iftar publik atje, edhe të kuptojnë se edhe unë kam agjëruar, edhe kjo mundësi na u anulua. Për anëtë, unë në disa momente, në disa qasje të mia kam thënë se ne si vjet kemi përjetuar dy Ramazane. Ramazanin esencial tonin që e kemi, edhe atë aspektin tjetër të përkujtimit nga një armik, si që është quajtë dritash virusi padukshëm, i cili në bëri neve që të kthehemi në vetvetet tona, të kthehemi të llogarisim vetveten tonë, nga se u bo nocion edhe u bo simboli vdekjes, apo për shumicën. Është një pandemi, është një smundje, e cila në bëri, në ofroj vdekjen më shumë se kur dëherë. Ndonë se besimtari mirë vdekjen e përkujton në çdo qast. Mirë ama, në përgjësi njërzit e kanë pridje dhe tendensi të mendojnë se vdekja është diçka e largët e kështu më ratë. Edhe kjo pandemi edhe në bëri medije, në vendoj në pozitën tonë esenciale, të kuptojmë se ne jemi, do thëtë, në situata të tilla në të cilat në çdo moment jemi apo si jemi në këtë botë, po ashtu na vendoi në një situatë në të cilën ne ju kthejmë asaj esenciale sa agjërimit, do thotë ibadetet personale, duat personale, iftaret personale, kuptohet na gjirin e ngushtë familjar, namazet më të ngushta familjare kështu me radhë, edhe mendoj se duhet të gjatë këtij Ramazanit të arrihet pikrisht ajo esenca të cilën e tenton të arri agjerimi me besimtarin, edhe them se vjen Ramazani me gjitha dimensionit që i ngërthen në vete, si aspekt revolucionar në jetën tonë për të akthyr kuptimin gjërave, për të akthyr dimensionin e vërtet gjërave, edhe në shpeci them, ja këthen dimensionin e vërtet kohës, mirë po ja që ka bën Ramazani vjen, edhe ne të lovitën gjithë atë rutinën jetësore me qëllim që të e kuptojmë rëndësinë e rutinës jetësore, rëndësinë e kohës. Vjen në prishën rregullin e hajes dhe pijes me qëllim që të na prishat rutinën e pakuptim të hajes dhe pijes, nga se njeriu ka tendenca që mos e vlerësoj kohën, mos e vlerësoj ushqimin që e ka para vetes, mos e vlerësoj mirësi që i ka në trupin e tij apo në jetën e tij, edhe vjen Ramazani për të i dhënë kuptim gjitha këtyre elementeve, për të i dhënë kuptim kohës, për të i dhënë kuptim ushqimit, për të i dhënë kuptim veprave, për të i dhënë kuptim shëndetit, për të i dhënë kuptim ujit kur etemi, edhe për të kuptuar dimensionin e solidarizimit me të tjerët, dimensionin e durimit, po ashtu, ambi gjitha ai kulmi apo kurora
e gjitha dimensioneve që i ngërthen në vetë agjerimin, nëse të gjitha këto që përmendë janë bisedë në vetë, unë nuk dëshiroj të hyjë në detaje, por them se ajo më sublimja që duhet të arrihet me agjerimin edhe me Ramazani blezat të ndershëm, dhe duhet të jetë vetë kontroli, dhe duhet të jetë devotshmëria, ambi gjitha dhe duhet të jetë ihsani, në tabu dhe Allah e kënë në këtë rahë, fe inlem të kënë të rahu, fe inna hu i rakë, të adhurojmë Allahun në gjithë moment të jetë son, adhurimin dhe Allahut keni kujdes vëllezër të dashur, tu nuk kemi për qëllim adhurimin në kuptim të namazit që e kryim vetëm, apo se agjerimit vetëm, apo se zekatit vetëm, adhurim në islam është gjithçka që është mirë, gjithçka që është dobishme për njerëzimin, gjithçka që është profitabile, gjithçka që është pozitive. Sjellja me të tjerët është adhurim, është sadaka. Të ndihmuarit e të tjerëve nevojtarëve është adhurim, është sadaka. Të jesh produktiv edhe të bësh një ndikim pozitiv në jetën e tjetrit, është sadaka, është mirësi. Edhe të gjitha këto, të bësh një punë, të bësh një prodhim i cili do të jetë në dobi të shoqërisë, është sadaka, është adhurim. Dhe se andaj edhe Allahu xhaleshanuhu ka ngrit ihsanin, mirësinë, të bukurën në këtë do thotë nivel edhe në këtë piedestal për cilin në në mënyrë shumë do thotë telegrafike biseduam. Tema është shumë e gjerë se kaq, mirë po jam i vetëdijshëm si tash në lidhje me kohën, edhe shpresoj që mos kisha dalë tepër jashtë asuazeve të asaj që keni planuar. Allahu të shpërbleft vëlla Salih në emrin tim personal si moderatori i emisioneve Islami dhe Jeta këtë vit, po dhe në emër të gjithë kryesisë qendrore të Forumit Trinor Islam, kur dikur ti vetë ishe dhe kryetar i saj, që gjete kohë dhe në u përgjigje pozitivisht në ftesën që ti jesh pjesë e misionit Islami dhe Jeta sonte. Neve jemi të vetëdijshëm se ti duhet të shkosh të hash iftar, nëse tëra ta kohë ka agjëruar. Vetëm se kërkonim të jepsh edhe një mesazh përfundimtar, një selam për këta vlezrit dhe motrat të cilët tërkohon ishin online duke të ndëgju ty, dhe pastaj do të lëmë të lirë që neve të fillojmë edhe me kuizin e diturisë të cilën e kemi për çdo një emision, ku shpërndajmë librin mbi jetëshkrimin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, po padyshim se këtë nuk e japim ashtu. Kot, do më thënë, duhet dikush të përgjigjet me disa pyetje që janë shumë të thjeshta dhe elementare që ta fitoj librin. Por neve do ta japim mundësinë edhe një mesazh përfundimtar dhe pastaj do të lëmë të lirë që të shkosh të hash darkën. Mirë, iniciativë jashtëzakonisht e bukur ju përgëzoj. Allahu ju shpërblet për punën që bëni. Kënaqësi e veçantë përsëri them për fund që patë rastin të ju drejtohem gjithë vëllezërve dhe motrave, me një pjesë të cilave jemi njohur edhe kemi bashkëpunuar, edhe me gjithë ata pjesëtar të ri me të cilët ndoshta nuk kemi pas rastin të njihemi. Unë ju dëshiroj të gjithëve një agjërim të pranuar, ibadete dhe adhurime të pranuara, lutje të pranuara inshallah, mos na harroni nga duat tona, edhe për fund them se qëndrimi i besimtarit, ashtu siç e përmenda në fillim, ndaj kësaj jete edhe gjithçka që ndodh në këtë jetë, është çdoherë qasje pozitive, qasje konstruktive. Andaj Allahu xhaleshanuhu besimtarët i ka përgëzuar me një cilësi besimtarët të shpëtuar, edhe ka thënë la khaufun alehim, wala hum jahzanun. Besimtarët janë ata të cilët jetojnë në momentin e dhënë, e shfrytëzojnë momentin e dhënë në maksimum si që i kanë, edhe kjo iniciativë juaj është kontribut në momentin e dhënë, në rrethanat e dhëna, dhe se besimtari vërtet nuk la khaufun alehim, nuk frigohen për atë që do të vjen, e as që dëshpërohen për atë që ka kaluar. Dhe se në islam nuk ka vend për kurfar pesimizmi, ajo që kërkohet, edhe këtu me këtë të ta përmbylli, për të e vërtetuar edhe ka të bëj me diçka që është e dukshme, me qëllim që të shëndrohet madje në mekanizëm të brendshëm, të padukshëm, edhe vetë kontrolues, thotë Allahu xhaleshanuhu, estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim, wa kuli amalu, فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. Thotë Allahu xhaleshanuhu, punoni, kontriboni, mos ndaleni, me gjitha metodat, në gjitha sferat në cilat ju ka vënduar Allahu,
ثوت ابن عطاء الله السكندري: اذا عرفت اذا اردت ان تعرف مقامك فانظر اين قامك. نسدون تديش بوزيت ندن دا يالله شيت كوتكا تشكتور كوتكا بندور يمنيك كونتريبون ماكسيموم نات سفير يي هوج كونتريبون من مت ميرن تشيك نات سفير يي انجينير كونتريبون من مت ميرن نات سفير يي مسوس كونتريبون من مت ميرن تشيك نات سفير le të punojmë edhe veprat tona do t'i sheh Allahu, do t'i sheh i dërguari i Allahut edhe do t'i shohin të gjithë besimtarët. Allahu ju ndihmoft, ju shpërbleft, ju mbroft edhe mos na harroni nga duat. Edhe një herë falënderit për këtë mundësi të ofruar. Allahu ju ndihmoft të gjithëve edhe agjërim të pranuar edhe shihemi inshallah për raste zer të mira. Amin, amin, amin. Allahu shpërbleft vlla Sali. Besoj që neve nëse na jepet mundësia ne përsëri do të jemi këtu me misionet e ndryshme, pse jo edhe ndoshta edhe ndonjëherë tjetër me vëllahun Salin, nëse ai do të gjej kohë për shkaj krejt angazhimeve të cilat i ka. Neve të nderuar vëllezër dhe motra, tani vëllahun Sali do t'japim lejen që ai të shkojë te iftar, kurse neve nuk do të largohemi nga këtu përderisa nuk i shpërndajmë sot afërsisht 6 libra nga ky. Pra shtëpia Botuse Furkan, ISM në Shkup, na ka dhënë 6 libra nga jeshkrimi i Muhammedit alayhi salatu wasalam, dhe ata të cilët do të përgjigjen në pyetjet e parashtruara do të fitojnë 6 libra nga ky. Pra kuptohet, pyetjet mund të jenë nga Maqedonia, nga Shqipëria, Kosova, Lugina e Preshevës, Mali, diaspora, pse jo edhe diku tjetër më lart, në moment kur kufit do të hapen dhe do të lirohen, Forumi Rinor Islam e merr përsipër që t'ua dërgoj librat në adresën të cilën ju do të na dërgoni si fitues. I nderuar vëlla Sali, faleminderit edhe një herë, kështu që ti mund të shkyçesh dhe vëllau Ebrari i cili është përgjegjës i kësaj, domethënë mund të jap leje që ti shkosh të hash iftar. A në çështë dëshiron ta ndjekësh edhe kuizin, është mirësi për ne vështesë. Allah ju ndroft, suksese të gjithëve. Unë me leje tash do të shkëputem. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndëruar vëllezër, neve dhe shkojmë me pyetjen e parë dhe ajo është si e kishte emrin nëna e cila i dha gji Muhammedit alayhi salatu wasalam. Kuptohet, në kuis marrin pjesë ata të cilët nuk kanë marrë pjesë deri në emisionin e fundit, me qëllim që nuk do të japim di libra atyre që e kanë fituar një. Pra libri është i njëjtë, plotësisht librin e njëjtë kemi duke shpërnda, pra ata të cilët do të jenë më të shpejtë në përgjigje, ata edhe do ta marrin libre. Duke mos haruar se javën e kaluar kishim ca shkëputje me internetin dhe fitues në javën e kaluar, ndose disa emra i kemi lexuar pak me vonesë dhe kështu me radhë. Fitues javën e kaluar janë Buseira Dati, Muhammed Ramadani, Hisen Doko, Hasan Fera, Gjemazi Limani, Navi Jahja, Hasan Sinani dhe Vinisa Recep. Dhe për pyetjen e parë, fitues është, vetëm edhe pak të shofin edhe njëherë, kush ishte fitues, Meirem Elezi. Pra motra Meirem Elezi është fituese e librit të parë për sonte. Motra Meirem, është mirë të na i dërgoni në adresën private, pra në një mesazh privat, emrin, mbiemrin dhe adresën tuaj, se ku jetoni, ku banoni, me qëllim që librin t'ua dërgojmë. A në qoftë se jeni në Shkup, është mirë që ti drejtohen një shtëpisë Botuse Furkan për ta marrë librin direkt edhe vetë atje. Pyetja e dytë, përderisa neve mësuam emrin e gruas e cila u kujdes për Muhammedin alayhi salatu wassalam dhe i dha gji, a mund të na thotë ndokush sa vjet qëndroi Muhammedi alayhi salatu wassalam me nënën e tij Halimën, pra me nënën e tij nga xhiri, domethënë sa vjet qëndroi nën kujdesën e Halimës Saadie pejgamberi alayhi salatu wassalam.
Libri i dytë është për motrën Esma Fetaj. Po ja regjistrojmë emrin, Esma Fetaj. Pra, Muhamedi alayhi salatu wassalam në shtëpinë Halimes ka qëndruar plot 4 vjet. A mund të kusht na tregoj si e ka emrin vendi ku gjindet shpella Hira? Pra libri i dytë është për Esma Fetajn. Nëse Esma është nga Shkupi, është mirë t'i drejtohet shtëpisë Botuse Furkan për ta marrë librin. Dhe tani po presim përgjigjen e tre, si e ka emrin vendi ku gjindet shpella Hira. Atë vend të cilin e frekuentonte Muhamedi alayhis salam në Ramazan, meditonte, kujtoheshte se çfarë zgjidhje të gjej për ata njerëzit që banojnë atje poshtë duke i shiquar nga lart. Mbi ato padrisi të cilat bëheshin në Mekë gjatë asaj periudhe para ardhjes së profecisë së Muhamedit alayhis salam. A kemi përgjigje për pyetjen e tretë, si e ka emrin vendi ku gjindet shpella Hira? Si duket Edina Esati ka dhënë një përgjigje të shkurt, por besoj që e ka pas qëllimin të thotë Xhebelun Nur, apo kodra e dritës, si do që tjetë neve përgjigjen do të marim si të sak, pra libri i tretë shkon për Edina Esati. Edina Esati nuk e dim nga është mirë që ajo të nashuaj një mesaj privat dhe të na tregoj se nga është, në qofë se është nga Shkupi, pra vazhdon e njëta sikur për ata dy fituosit e parë, që të drejtohen deri te shtëpia Botuse Furkan ISM në veri që ta marrin librin që e kanë fituar. Pyetja e katërt është, si e kishte emrin sahabiu, pra shoki Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili e mori musafir pejgamberin e Allahut Muhammedin alayhi salatu wassalam kur ai migroi në Medinë? Pra, musafiri ku ishte Muhammedi a.s. në Medine, por sa arriti në Medine? Fituesit nuk kanë drejt të përgjigjen ma, pra përgjigjet vlen për ata të cilët nuk kanë marrë pjesë në përgjigje gjerë tani. A kemi përgjigje se kush ishte sahabiu që e pranoi pejgamberin alayhi salatu wassalam si musafir? Besoj që pyetja është shumë e lehtë për ata të cilët pak ndalen dhe kujtojnë, ose ata të cilët kanë lexuar mbi migrimin e pejgamberit, mbi hijretin, ose ata të cilët e kanë parë filmin nën flamurin e Muhamedit alayhi salatu wassalam, padyshim se emri i sahabiut përmendet shpesh dhe është shumë i njohur, varri të cilët gjindet në Stamboll, dhe besoj që të gjithë e din ndoshta ngurojnë ta shkruajnë përgjigjen, po unë nuk dyshoj se të gjithë e dini se për cilin sahabi bëhet fjalë. Mm.
Besnik Abdulli i shkruan Zejt ibn Harith, jo, nuk është Zejt ibn Harith. Pra si duket kemi përgjigjet e sakt, Studeniçan Ali. Pra dikush nga fshati Studeniçan ka dhënë përgjigjen e sakt e Bujeju El Ansari radiallahu anhu, i cili varin e ka në Stamboll. Studeniçan Ali, është mirë të na shkruash emrin e sakt tëndin dhe na tregosh adresën, ose në qoftë ti vjen ndonjë ditë në Shkup, është mirë që të kalosh të shtëpia botuese Furkan dhe ta marrësh librin. Pyetja e pestë për sonte është kush nga sahabët e pa ezanin në ëndër. Është e vërtetë se Bilali radiallahu anhu është ai i cili e thiri ezanin i pari, ishte muezini pejgamberit alayhi salatu wasalam. Por nuk ishte Bilali ai i cili e pa ezanin në ëndër. Si e kishte emrin sahabiu i cili e pa ezanin në ëndër dhe pastaj shkoi ja tregoi pejgamberit alayhi salatu wasalam ëndrën dhe tha kjo është ajo që neve na duhet për të ftuar muslimanët besimtarët në xhami dhe për ta falur namazin. Pra si e kishte emrin sahabiu i cili e pa ezanin në ëndër. Emir Fetajt u deshka mi a dërgu librën Londër. Ska problem e mirë, Abdullah ibn Zejd El Ansari është sahabiu që e pa ëndrën dhe edhe Medini, pra ju studentat e Turqis, më nga dalë, të e kërështë të apëni me la. Po ska lidhje, të më thonë, edhe Medini dhe të japim një librë që ndoshta emiri ishte shumë pak më i shpejt, ndoshta pun sekondash, kështu që edhe emirit, edhe Medinit, Medin Bajramit, do t'u ajapëm ka një libër. Emirit, ose do t'ja ruajmë kur dhe kthehet në Shkup që ta merë, e po nëse e kalon ma gjatë mu këti në Shkup, shpresojmë që kur dhe t'hapëm kufit, neve t'ja nisim librën me post. Pa emiri dhe Medini. Fitues të librit të katër. Që që mujti me marrë dhe një livër, mi adhon njëri tjetër, e lezon njëri njëri, pastaj e epni ati tjetërit me e lezu. Pra shuji se për një pyqe kënjë adhon dy përgjigje. Dhe e pesta, ose libri i fundit për sonte, është pyqe gjasht, pra sonte, është në cilin vit ndodhi marveshja e Hudejbijës. Ata të cilët janë përgjigjë gjerë tani nuk kanë drejtë mu përgjigjë. Në cilin vit ndodhi marveshja Hudejbijës? Viti pranohet edhe si pas kalendarit islam, edhe si pas kalendarit gregorian, ose i thoni të dyat, ose i thoni vetëm njërën, pra përgjigja do tjetë e sakt. A i cili do të përgjigjet më shpejt, a i cili do të shkruan përgjigjet më shpejt, do të japim librin e fundit për sonte. Për dhe ata të cilët nuk kanë arrit të fitojnë libra, pa dyshim se neve kemi edhe libra tjerë, pra si kur kjoj kemi një numër pak më të madhë, shpresojmë që gjeri në fund të Ramazanit, edhe ata të cilët me plot dëshirë e kanë që këtë libra të akenë në shtëpit e tyre, do të fitojnë këtë libra, insha Allah, dhe do të jenë pjesë e kësaj diturije të cilën dietari në pika shumë precize e ka përfshi gjithë jetën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pra pyetja e fundit është në cilin vit ndodhi marrveshja e Hudejbijës. Pra kemi përgjigje të saktë dhe ai është
vetëm pak ta shoh kush është përgjigjja e saktë. Përgjigjja e saktë është Ertan Gashi. Ertan Gashi. Nuk e dim nga është vlla Ertani. Sidoç që të jetë, ai do të na shkruaj neve një mesazh privat dhe do të na tregojë mbi adresën e tij, mbi vendbanimin e tij. Në qoftë se Ertan është nga Gashi, besoj që Gasht janë nga Prizreni, po në qoftë se Ertani është nga Gashi, nga Ertan Gashi është nga Shkupi ose ka ndonjë mik në Shkup, nuk është problem, mund ta merr librin edhe tani gjatë kësaj periudhe, po në qoftë se nuk është nga Maqedonia e Veriut, atëherë neve marrim si obligim që t'ja dërgojmë librin në adresën atje dhe ku jeton vëlla Ertani. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar ju ndjekës të emisionit Islami dhe Jeta 6, ju falenderoj përzemërsisht që qëndruat me neve gjithë tani dhe me shpresë që nesër të takohemi përsëri me një musafir shumë special nga Tirana dhe do të kemi një emision të rregullt plotësisht në të njëjtën orë, pra nga ora 21, ku do të përfitojmë të gjithë së bashku mbi temën të cilën e ka zgjedhur profesori i nderuar që neve të diskutojmë, të përfitojmë nga këta minuta, sekonda, të cilët vetëm se kanë filluar nga gjysma të paksohen, tani neve po jetonim deri në ditën e 15 dhe nga dita e sontme, pra nesër fillon e 16-a dhe shkon në paksim, do të thonë në përfundim të Ramazanit dhe neve shpresojmë që këta ditë ndoshta do ta shtojmë numrin e ligjëruesve, nuk do të jemi sikur ishim vetëm 3 herë në javë, ndoshta do të kemi më shumë mysafir me qëllim që të përfitojmë më shumë, të kemi më shumë mysafir, të jetojmë më shumë bashkë dhe të kalojmë çaste me të cilat çaste inshallah don Allahu e na zbardh fytyrat tona ditën e gjykimit. E këta çaste inshallah dëshmojnë për na dhe për veprimtarinë tonë për Allahu xhaleshanuhu. E don Allahu xhaleshanuhu të gjithë juve që na ndoqët, ishit sonte me ne. Allahu ju shpërblet për çdo një sekond të cilën e keni qëndruar me neve. Agjerim të lehtë e të pranuar ditët në vim. Allahu ju ruajt dhe ju dhash jetë të lumtur, harmoni në familjet e juaja. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu nga Shkupi.